që kujdesi për shëndetin mendor, unë mendoj që nuk ka qenë fare në nivelin e duhur. Dhe jo që s'ka qenë në nivelin e duhur, por qeveria në të vërtet nuk ka pas strategji se si të menaxhojë situatën e shëndetit mendor brenda Covidit dhe ndoshta jashtë Covidit. Është një plan veprimi i cili është bërë në Ministrinë e Shëndetësisë, në cilën un jam antare aty grupi, po ne kemi 4 muaj që punojmë në atë dokument, ndërkohë që Covidi po ecën edhe shumë gjëra po ecin përpara. Unë e kuptoj që ka prioritete, por shëndeti mendor është prioritet sepse çdo kosto që ne shpenzojmë për me shëru problemet e shëndetit mendor, janë shumë, shumë më të mëdha se sa me parandaluat.